Lufta në Ukrainë ka kthyer dhe mendjen tek bazat ushtarake, tunelet, bunkerët dhe objektet e tjera që mund të përdoren për të mbrojtur. Rajoni Lezhës është një zonë e pasur në këtë drejtim, por mungesa e vëmendjes përgjatë viteve të demokracisë ka sjell degradimin e tyre. Eksperti i sigurisë Pavlin Marku thotë se dy bazat ushtarake dhe objektet e strehimit të popullatës në kohë lufte janë totalisht jashtë funksioni. Aktualisht asnjë nga këto nuk është eficiente. Të gjitha këto kanë dalë po themi me keqardhje jashtë formacionit luftimit dhe mungesa e investimeve, sidomos në këto zona, në këto bazë të cilët edhe përkohësisht ruhen dhe janë në planin e përhapjes së rendimit luftarak të forcat armatorës të Trupligë Shqipërisë sipas kushtetutës, nuk kanë investime cilësore për të shërbyer jo vetëm thjesht një agresioni, por edhe thjesht edhe emergjencë dhe nevojave që kanë qytetarët. Marku shton se buxheti i shtetit për mbrojtjen duhet të jetë efikas dhe jo të përdoret për fasadë siç ka ndodhur deri tani. Sot më shumë se kur buxheti i shtetit i përdorur enkas për Ministrinë e Mbrojtjes të jetë një buxhet efikas dhe të shërbejë kapaciteteve mbrojtëse, të shërbej strevitjes dhe përgatitjes së trupeve në kuadrin një fuqie aktive të NATO-s, por mbi gjitha të krijojë dhe infrastrukturat e nevojshme në mënyrë që popullata dhe forcat armatorë të jenë pjesë aktive reale me resurse njerëzore dhe infrastrukturore në kuadrin e antarësimit NATO. Konkretisht është lënë mazdore dhe në përgjithësi unë shoh që një pjesë e mirë e buxhetit të shtetit që akordohet nga Ministria e Mbrojtjes në përgjithësi harxhohet për pjesë fasadash dhe nuk shkon drejt për drejt në infrastrukturën e cila u shërben edhe forcat armatosura, u shërben edhe NATO-s në kuadrin e sigurisë globale. Por ky lloj buxheti duhet të ketë një distancion të mirëfillt. Në territorin e bashkisë Lezhë ndodhen baza ushtarake detare e Shëngjinit dhe ajo ajrore e Gjadrit, si dhe një sër tunelesh e bunkerësh për strehimin e popullatës në rast lufte, por prej vitesh nuk janë funksionale.